Pothuajse një muaj nga nisjet e punimeve për riparimin e bashkisë, në buxhetin e këtij viti për këtë institucion janë parashikuar edhe 20 milion të tjera për mobilimin e zyrave. Lidhur me këto fonde ka reaguar Artion Barjamaj, kryetari i Forumit Rinor i Partisë Demokratike Durrës, i cili u shpreh se ky investim duhet bërë për ka abuzime në vlerë, pasi sipas tij zyrat do të lyhen dhe do të mobilohen me sende të thjeshta. Bashkia Durrës ka miratuar një fond, 22 milion lekë të reja për rekonstruksionin dhe 20 milion lekë të reja për mobilimin. Në thelb është një investim i drejtë, pasi ofron kushte më të mira për stafin edhe shërbime më të mira për qytetarët. Por kjo është diçka që duhet analizuar më sakt, pasi duhet të analizojmë pak pjesën e kostove. Dhe në thelb mund të themi që përafërsisht në bashkinë Durrës ka rreth 40 zyra. Pra sa është kosto mesatare për zyrë? Nëse nxjerrim kosto mesatare, na del rreth 1 milion lekë të reja kosto mesatare për mobilimin dhe riparimin e një zyre. Pra, përafërsisht, ajë sa zhvlen mobilimi një shtëpie të një shqiptari të mesëm. Nëse analizojmë vetëm zërin e mobilimit, do ishte diku ke 500 mijë lekë të reja. Shumë për këtyre zyrave thjesht do lyhen, ose thjesht do merren disa mobilje të thjeshta. Pra, që këtu është shumë e qartë që kemi të bëjmë me një abuzim me pjesën e fondit përsa i përket rekonstruksionit dhe mobilimit bashkisë Durrës. Ky investim mund bëhet me gjysmën e vlerës që po shpenzohet. Barjamaj nuk la panënvizuar edhe abuzime të tjera, siç është projekti Vlera. Fatkeqësisht nga do që kthehemi ne shikojmë abuzime. Zbresim pak më poshtë, kemi projektin Vlera, janë rreth 6 milionë euro që u hollën fillimisht, pati një fond shtesë se duhej që të përfundonin punimet rrëth 700 mijë euro, çuditërisht ky fond nuk mjaftoi dhe tani është një fond tjetër 2.5 milionë euro që miratohet prap për të përfunduar punimet e Vlerës, që në thelb është një investim i padobishëm, që nuk ka asnjë simbolik edhe që nuk po pëlqejet nga qyteti. Dhe përveç kësaj, po shkatëron dhe arkeologjinë e qytetit, dëmton vizibilitetin e Torrës dhe dy prej këmbëve të Vlerës shkelin në zonën atë qytetit, zonë që nuk lejohet të ndërtohet. Ndër të tjera, ai tha se qeveria kujdeset vetëm për fasadën. U bë para 4 vitesh, 3 vitesh u bë rikonstruksioni i sheshit qendror. Pra, qeveria u kujdes që fasada e jashtme e qytetit duket bukur, po në thelb një bashki të thjesht nuk e kanë rikonstruktuar nga brenda. Po të futeni brenda në bashki, është plot me lagështi dhe është në kushte skandaloze. Nuk është era e parë që për qytetarët durrësak bëhen me dije raste të keq menaxhimit apo abuzimeve me fondet publike.